Patjetër jemi të interesuar të dim më thellësisht se si paguajnë qytetarët lidhur me energjinë elektrike të vjedhur në vend. Ne do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me ekspertin e ekonomisë zotin Fatos Çoçoli. Mirëmëngjes zoti Çoçoli. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Jeni gjithmonë i mirëpritur si Mik Euronews. Kush paguan për energjinë elektrike që vidhet? Gjithmonë jemi ne qytetarët, sepse fatura e pjesës atyre që quhen në gjuhën teknike humbje jo teknike, pra praktikisht vjedhja e hapur e pastër përballohet nga ne. Gjithnjë është e natyrshme që ku ka humbje të ngarkohet tek çmimi fundor. Dhe çmimi fundor përballohet nga ne. Ky çmim ka krahas pjesës së humbjes që i bie aty tek 1/5 e drejtë ekspertë energjisë elektrike që u intervistuat pak më përpara, tani është në nivel të 21-21% pra humbje, por nuk është pak, sepse në qoftë se ti ke një faturë që të vjen në muaj, sidomos në muajt e dimrit, në nivele të 100.000 lekë të vjetra, 120.000 lekë të vjetra, 80.000 lekë të vjetra, 1/4 i bie 20-30.000 lekë dhe nuk është pak për një familje me të ardhura të mesme dhe modeste tek ne. Në këtë kuptim duhet bërë qartësi, duhet bërë transparencë dhe ende struktura që me shet energjin, pra OSHE, e dim të gjithë në këto 4 iniciale, operatori i shpërndarjes energjisë elektrike nuk na ka bërë të transparent. Madje ai nuk ka as publikuar bilancin të ardhurat dhe shpenzimet e vitit 2020, që është në kundërshtim flagrant me ligjin. Por neve nuk na intereson shumë si qytetarë ligjin, neve na intereson sa paguajmë vetë. Dhe kjo 1/5 duhet bërë prezent, pra që unë po ta ngarkoj energjinë elektrike me 1/5 më shumë si qytetar, sepse nuk jam në gjendje të si thua kufizoj humbjet të vjedhjet, nuk jam në gjendje të kap vjedhsin edhe të kufizoj në minimum vjedhjen. Kjo duhet pranuar që nuk është bërë transparent. Nga krau tjetër është edhe TVSH-ja, pra tatimin mbi vlerën e shtuar. Si çdo mall tjetër që shitet, edhe energjia elektrike i nështkohet tri regjimi, tatimin mbi vlerën e shtuar, që nuk është pak edhe ajo është 20%, pra është në 1/5 tjetër. Në këto kushte do të ishte mirë që me krizën energjetike dhe me gjitha problematiket e tjera, ky tatim përkohësisht si thua të mos vilej, të mos mblidhej. Megjithatë, qeveria e ka menduar dhe vendosur që të na mbrojë si qytetar në nivel të fashës nëpërmjet mosrritjes së energjisë elektrike, edhe pse e importon shumë më shtrenjtë se sa më përpara. Kjo është një mbrojtje reale, por nga ana tjetër ne vendihemi si thua të që paguajmë më shumë si qytetar për energjinë e vjedhur dhe njëkohësisht paguajmë sepse kjo si mall strategjik, edhe pse është i tillë, nuk ka përjashtim nga TVSH-ja. Pra paguajmë 20% e vjedhjes dhe 20% të taksës mbi vlerën e shtuar. Fatos, po si bëhet kjo në faturën e energjisë elektrike? Ne paguajmë të çmimi i energjisë që harxojmë, ka 20 veçantë në faturën e energjisë elektrike, dhe pse nuk e bën publike OSHE-ja këtë gjë? A ka detyrim që ta bëj publike edhe këtë fakt OSHE? Sigurisht që ka detyrim që ta bëj publike, sepse realisht jemi në një pozicion ku neve nuk e dim elementet e faturës. Pra nuk dim se sa është kosto reale e marrjes së energjisë elektrike nga ana e OSHE-s dhe se sa shfitimi i saj. Sikur se ke mirë parasysh, në çdo faturë tjetër ti e di që për shembull kur të shitet nafta dhe të jep atë faturën pasi si konsumator me makinën tënde ti vlen le të themi 10 litra naftë, e di që brenda çmimit për 1800 lekësh të vjetra për litër, ti ke 1200 lekë taksa, janë 8 taksa që i shtohen. Po ama e ke transparente. Nësa OSHE-ja nuk ta bën këtë në faturë kur të jep. Në faturë nuk është 20 veçantë, ku do thuhet që ti si qytetar përballon 1/5 e gjithë vlerës së energjisë që paguan për shkak se kjo energji vjedhet. Dhe duhet të ishte transparente. Duhet të futej dhe të ishte brenda elementeve të faturës. Duhet të kesh brenda elementeve të faturës sa i kushton OSHE-s blerja nga keshi e energjisë elektrike. Sa i kushton në mënyrë që të kuptohet edhe përgjegjësia. Në rast se ti ke bler në momentet e krizës dhe të pikut energji, pra ke importuar energji elektrike sa frangupulun i temin, pra e ke shitur me 20-25 € për megawatt dhe tani e blen me 255 € përgjegjësia e kujt është? Pse nuk e krijuar rezervat e duhura në momentet kur mund ta krijoj të rezervën energjetike? Pra të gjitha këto
fshihen në atë që na vjen si faturë. Në gjithë se do të kishin këtu në ekran strukturën e faturës, faturat thjesht flet për numrit e si thuaç kilometarëve që ti ke harxhuar, sasinë dhe një çmim fiks. Nuk ka element të këtij çmimi. Këtë ne duhet ta kërkojmë më parë se kemi kërkuar asnjëherë si qytetar. Pse? Sepse s'kemi protestuar, siç për shembull tani protestojnë fermerët e Lushës, sepse i prekun në shpirt paketa e re fiskale, me heqjen 6% të TFSH-s rimbursueshme tek ato produkte që ata shesin. Pra, si qytetar ne nuk e kemi kërkuar asnjëherë të, po në bilancin ton kuptohet që rëndojmë, sepse nëse ti unë sot paguajmë një faturë për 80.000-100.000 lekë të vjetra në muaj, 20.000 e ke vjedhjen dhe 20.000 e ke të vëshën. Pra paguajmë edhe vjedhjen dhe të vëshën për atë që vjedhin. Të vëshën është normale të paguash në kushte normale. Po pra, të vëshën për vjedhjen është pak e tepër. Daj, dakord, i bie 20% bi 20%. Por, në kushtet ku jemi në krizë energjetike, ndoshta mund të mendoj një skem tjetër që të paktën qytetari shtresat në nevojë të përjashtoheshin nga pjesa e pagesës së kontributeve në shtetit. Ne kur hapim një temë në studio, zoti Toçoli, e zgjerojmë pak më shumë se vetëm në Shqipëri, duke përfshirë këtu edhe Kosovën edhe Maqedoninë, do doja që bisedës të shtohej edhe zoti Lulzim Syla, ekspert e energjisë në Kosovë. Mirëmëngjes zoti Syla. Mirëmëngjes, falënderit për ftesë. I mirë pritur. Sa është kjo shifër e vjedhjes në Kosovë? Ka transparencë atje? Po, pa diskutim që gjitha matjet bëhen nga institucionet relevante si që janë zyra regulatorit energjisë, duke fillu nga KEKO, nga KECI. KEKO është për transparencë që të shqyqyuzve, KEKO është produsi maj madhe energjisë elektrike në fushën e termocentraleve, pastaj në këtë drejtim matit i bën edhe KECI, që është operatori i shpërndarjes të energjisë, përkatësisht është entitet privat. Këto institucione bëjnë matjen e saktë të humbjeve të energjisë për atë sa ka mundësi në aspektin teknik dhe biznesor. Edhe gjatë për të bëni një krahasim mes viteve, prafërsisht i bie që gjatë vitit 2019, humbjet në shpërndarje të energjisë elektrike kanë arritë rrëth 25.89%, ose i bie prafërsisht rrëth 1378 MW, nga cilat rrëth 13% kanë qenë të deklaruara si humbje komerciale, ndërsa deri rrëth 12.84% kanë jenë deklaru si humbje teknike. Ndërsa nëse e analizojmë viteve të kaluara, i bie që dikun në vitin 2015 humbjet kanë qenë rrëth 31%, në vitin 2016 kanë qenë rrëth 29%, në 2017 rrëth 26%, në vitin 2018 kanë qenë rrëth 27%, ndërsa vitin 2019 kanë qenë rrëth 26%. Dhe më thonë, kjo të regon që vit pas viti ka pas rënje të humbjeve të energjisë në rjetin shpërndarës të elektrikë, por që prapë mbetet një shifër e lartë e humbjeve në rritin energetik, përshkak se kjo mund të rridhet njëkosisht edhe me rritin e numërit të malë të kompanive, e quim kompanive përshkak se nuk jenë të regjistruara fatkeqësisht, si prodhues të kryptovalutave që njihen tani. Zoti Syla, mund të bëjmë njëtë gjë sikur se bëmë edhe me zotin Çoçoli për një faturë në Shqipëri. Nëse fatura është 100 euro, sa shkojnë për të paguar në një farë mënyre atë çfarë humbet në rjet dhe çfarë vlere shkon edhe për taksat? I bie që fatkeqësisht edhe tek ne nuk mund kjo shifër e humbjeve nuk paraqitet apo nuk transmetohet si diçka e ndarë, por paraqitet si fakture përgjithshme në kuadër të fakturës që lëshohet për qytetar apo për biznese, nuk figuron kërkon se këtë humbje, këtë pjesë të fakturës, kaq përqen paguat si rezultati humbjeve teknike apo jo, nuk bëhet transparente. Kështu që realisht e vetmja pikë që specifikohet është pjesa e TFSH-s, e cila ngarkohet mbi bazën e fakturës të energjisë, kaq.
nuk është se ka dhe një transparentë theksume se përket çështjes humbjeve që realizohen në rritin energetik. Sa shkojnë për TVSH-n? Në 100 euro faturë? Nëse zgaboj, TVSH-ja është për energji elektrike 18%. Dhe sa mund të shkojnë me shifrën e vitit fundit për humbjet në rjet? Ju tha të rreth 25.89%, diçka e tillë? Llogaritet rreth 10 milion euro që janë humbjet në rritin energjetik të Kosovës. Për shkak se teknia është edhe një problematikë vetë që pjesa veriore e qytetit Mitrovicës, që i bie rreth 4 komunat veriut të Kosovës, nuk paguin, që nga pas lufta nuk paguin energjinë elektrike. Ja, dhe kjo paraset një problem vete, për shkak se atje përveç keqpërdorimit, në aspektin e mos shlyerjes detyrimeve që qytetarët dhe bizneset kanë ndaj kompanive që shpërndajnë rrjetin energjetik, nikosisht pequj, në thojza, mafia e pjesës së prodhimit të kriptovalutave, në pjesët më të madhe janë të zhvendosur në këto komuna serbe, që dominojnë pakica serbe, me qëllim që t'i ikun edhe pakesës taksave, po edhe të keqpërdorin energji elektrike, shkaku që nuk paguin energji elektrike, edhe fatkeqësisht kjo është si pjesë e bisedimeve dhe në mes raporteve Kosovë-Serbi. A është një problem shqetësues për autoritetet rritja e këtyre kompanive që nuk janë të regjistruara apo le të themi këtyre laboratorëve, fermave se quhen ndryshe të kriptovalutave? Ka qenë një problem shqetësues në rritje? Pa diskutim që është problem shumë shqetësues se ne përveç që kemi rreth 26% gati humbje të energjisë në rrjet, qofshin ato teknike apo komerciale, e që në fund ditës këto humbje i faktoruan qytetarit të Kosovës. Komponentja e dytë është fakti që kem rritjet numërit malë, me mija pajisje janë të kyqëra në rrjetin energjetik të Kosovës edhe keqpërdoren nga prodhuesit e kryptovalutave që fatkeqësisht shteti për momentin e ka shumë vështirë dëpërtoj apo të identifikoj apo të gjej këto kompani për shkak se si që njoftova më herët, këto kompani janë të mshefura në natpetkun e komunave serbe ku institucionet e Kosovës kanë ma pak qasje për shkak se çdo intervenim që bëhet në drejtim të funksionalizimit shtetit Kosovës në pjesën veriore të Kosovës, gjithmonë konsiderohet nga pala serbe si tendencioze dhe fatkeqësisht nuk perceptohet në mënyrë pragmatike nga Bashkimi Evropian, po gjithmonë i jepet edhe një lloj vërejtje nga ana jonë se duhet të kem kujdes në trajtimin e këtyre gjanave, kur në parim ato janë shumë thjesht. Është vjedhje klasike, është keqpërdorim, edhe është dëmtimi shtetit Kosovës edhe qytetarëve të Kosovës. A është pjesë e problematikave që shpreh dhe ka në fokus prodhimi këtyre kriptovalutave në qeverinë e Kosovës? Keni parë ndoshta deklarata apo edhe aksione konkrete që mund të ndihmojnë në eliminimin e këtyre fermave si të quhen ndryshe, që paligjshmërinë e kanë pikërisht tek vjedhja e energjisë elektrike, por gjithashtu edhe te licencimi? Po, pa diskutim, është diskutuar nga ana e qeverisë, edhe duket që nga ana e qeverisë aktuale është marrë seriozisht çështja e vënjes së ligjshmërisë edhe në pjesën e komunave veriore, po e marr një shembull konkret. Në fund të muajit shtator, qeveria ka marr një aksion përmes njësive speciale të policisë të Kosovës që të vëjë në funksion tabelat e automjeteve, të cilat Serbia nuk i njihte më herët, e që tash e ka obligim të njehë tabelat e automjeteve, sikur Kosova që i nje ato të Serbisë. Ky ka qenë aksioni i parë. Aksioni i dytë ka qenë në intervenim të identifikimit të shkelzve në fushën e kontrabandës së produkteve. Por që më shumë në një farë mënyrë kapi shqiptar se sa serb në ata aksion, gjithsesi. Po, e vërtet, që për shkak se
vjedhja ose keshpërdorimi ose krimi nuk nje as gjini, as raca, as mosh, kështu që fatkeqësisht kjo është që shumë e vërtetë që thatë, por që qeveria është e përkushtume në zbatim të ligjit edhe në pjesën e veriore të Kosovës, edhe besojmë që edhe gjatë këtyre masave të ndërmara në ndërkohë, do të jetë target edhe synim identifikimi i këtyre kompanive që keqëpërdorin energjinë elektrike, për shkak se, siç e përmenda, ne vetëm nga ky keqëpërdorim, 3 vitet e fundit jemi dëmtuar mbi 10 milionë euro si qytetarë të Kosovës që ne fatkeqësisht duhet ta paguim përmes fakturave të energjisë elektrike. Zoti Çoçoli, po në Shqipëri është një problem shqetësues prodhimi i kriptomonedhave në ferma të tilla, të cilat nuk paguajnë energjinë elektrike? Po, ndeshja të ndërhy vetë është një problem, ndoshta jo në për masat që ndodh në Kosovë, për arsyet që e shpjegoi edhe parafolsi, në faktin që është një situash me pjesë e madhe e Kosovës në veri që nuk paguan energjinë elektrike, regullisht nuk e paguan, por tek ne fshien pas statusit të asahatit aforfe, pra të marrjes energjisë aforfe. Të gjitha ato ferma që ju përmendi, pra njësi prodhuese të kriptovalutave tek ne, zgjedhin pikërisht ose bëjnë të mundur qoftë edhe nëpërmjet korrupsionit që sahati i përdorimit të shtëpis ku i provojnë, të adresës ku qëndrojnë, të jetë i prishur dhe të konsiderohet një konsum energjie standard a forfe, sikur ishte për një familje me nevojat dhe zakonshme të mbijetesës, të jetesës së saj. Ndërkohë energjia që ata përdorin është me 10 herë, në mos dhe 100 herë, më shumë që e konsumojnë. Për këtë është mirë që të kenë matë special në zonat ku dyshohet që zhvillohet kjo aktivitet, ekspertët e keshit tonë dhe të OSHE, sidomos të OSHE, sepse vjedhja po ndodhet tek ne. Ndoshta nuk është në nivel të 10 milion eurove si dëm për përdorimin e këtyre, domethënë konsumin e këtyre fermave në veri të Kosovës siç ndodh atje, por është në nivele të shqetësuese për ne dhe poritet, sepse edhe aktiviteti jo ligjor, pra ende i paregjistruar, është, jo e dim, të gjithë është miratuar ligji, po ende mundësit që këto kompani të regjistrojnë janë shumë të pakta akoma. Kështu që kjo vjedhje ekziston, është në rritje dhe duhet të përballuar, duhet parë. Deri tani nuk shoh ndonjë sensibilizim apo ndonjë kundërmas të autoriteteve tona dhe kjo është për të ardhur keq. Duhet realisht që të paktën të kemi një njësi speciale në nivel të OSHE-s ku të detektohen pra këto zona ku ndodh një shpenzim shumë më i rritur dhe i pajustifikuar me faturat për kafe të energjisë elektrike. O zoti Çoçoli, duke qenë se po shohin rritje apo zgjerim të veprimtarisë së tyre këto individ apo edhe biznese të vogla, nëse mund të quajmë kështu, se nuk janë të regjistruara, a ka rrezik që ky 20-21% që ne paguajmë për energjinë që humbet në rrjet të rritet në vim, ndoshta edhe me ritme të shpejta së shpejti? Normalisht duhet ishte paksuar, sepse nga gjitha mënyrat ose ajo për cilën vetë ose mburet që ka përmisuar administrimin, duhet kishe shkuar këtë 18-19%. Diferenca që ndronë pikërisht, ndoshta edhe të këtë fenomen i shfrytëzimit të faktit që nuk janë të regjistruar si biznese, por që funksionojnë në kushtet e një familjari të regjistruar. Pra, është regjistruar pranë OSHE si konsumator familjar, ka sahat a forfe, pra ka sahat të prishur dhe që nuk e matë energjinë elektrike, ose ka edhe ndërhyrje të tjera, sepse këta janë inxhinier elektrik, këta që merren me prodhimin e kriptovalutave, dhe është shumë e lehtë për ta që bëjnë edhe ndërhyrje të specializuar që është e vështirë për atë matësin, sahat matësin e OSHE-s që shkon edhe matë sahatin dhe ku sahatin funksionon, që të shikoj se ka ndërhyrje, ka, sidomos në raset ku nuk ka pullën e OSHE-s, në njëherë edhe me ndërhyrje të korruptive mundet që edhe brënda pullës të jetë bënë një fill, diçka që të keqë matës, pra të manipulohet sahatin njësia matëse e konsumit e energjisë. Të gjitha këto gjëra janë gjëra që ndodhen dhe që pëndodhen të këne dhe është shqetësim nuk është të përballuar si duhet nga OSHE-ja, sepse ndryshe ata janë të vetmit që dalin në media dhe thonë kemi këtë investim, kemi këtë. Tani investimit janë ngrira, por është mirë që në qofë se duon të kryojnë dhe ta kryojnë,
të njësi të specializuar për të detektuar këto vjedhje të veçanta që po janë në rritje, pra vjedhjet për shkak të prodhimit të kriptovalutave, duhet ta bëjë një orë më parë. Po, zoti Çoçoli, e shihni më shumë si paftësi e këtyre institucioneve për apo autoriteteve për të vënë rregull apo mungesë vullneti? E shoh këto dyja për fat të keq. Pra, vullneti për të trajtuar gjëra ekziston, por për të parë si prioritete që duhet më njëherë të merresh me to, ende nuk është në terren. Nuk është vetëm OSHE-a, janë dhe struktura të tjera, është struktura e inspektoratit teknik. Pra këto duhet kënë një marveshje bashkëpunimi dhe duhet që ta rinovojnë të marveshjen, qofse e kanë, sepse kanë thjesht biletrën, qofse kanë, sa për fituar disa pikë më përpara kur e kanë bërë, të flasin që ne do të krijojmë një njësi të veçantë së bashku për kontrollin e territorit, për nivel të edhe trajnimit të atyre që janë matësi, pra elektricistët e OSHE-s që shkojnë edhe masin tek sahatët familjare dhe të bizneseve. Si që thamë, dhe ju e përmendët me të drejtë, këto nuk janë të regjistruar si biznese, kështu që është shumë e vështirë edhe të identifikosh. Por, ka matës special, dhe në qofë se nuk i ka OSHE-a, duhet të investoja e që pak sa të blejtë të tjilë, bëhet fjalë për gjonë një sasi shumë të madhe. 10 të tjilë mund të ndihmojnë edhe në gjithë vendin, sepse dihet që kjo industri ende e fshehtë, ende e padeklaruar e prodhimit të kriptovalutave ka një shifër të prodhimit të saj, është në nivele ndoshta të 10-15 milion eurove në vit tek ne. Po te këto 10-15 milion euro, kosto e përdorimit të energjisë elektrike është shumë e lartë, mund të jetë edhe 30% të vullimit të punëve të saj. Pra bëhet fjalë për 3, 4, 5 milion euro. Ndër këto, ndoshta paguhen në shtet vetëm 5-6%. E flasë, sepse nuk ka ende shifra apo kontrole zyrtare, por si thua që informaliteti apo vjedhja reale është shumë e lartë. Nuk është 10 milion sa që është në Kosovë, por është në nivele të qindra mijave në mos edhe miliona eurove tani që flasin. Flasit një në shifra vjetore. Prandaj që duhet marrë një mas, duhet një veprim i menjëhershëm. Aq më tepër që jemi në kushtet e emergjencës nga kriza energjetike dhe vjedhjet të tilla nuk duhet të tolerohen. Bëhen kontrole dhe shikohet për ndonjë lidhje të fshehtë apo lidhje abuzive në nivelet të fshatrave tona, ndoshta edhe njerëz të thjeshtë që thjesht janë përpjekur që ato 30.000 lekë të energjisë elektrike që mos e paguajnë për shkak të situatës përshtirësive familjare, shkojnë edhe në burg, në arrest. Por nuk shkojnë ata që janë shpërdoruesit më të mëdhenj, dhjetësit më të mëdhenj të energjisë elektrike dhe ky është problem për ne. Zotë Çoçoli, sa duhet jetë humbja normale në rrjet, sepse nuk mund dalim do të kundër ligjeve të fizikës, humbje në rrjet do të ketë edhe për shkak të linjave të amortizuara, edhe për shkak të gjatësisë së linjave në shumë raste, është normale që të ketë një humbje në rrjet gjatë transmetimit të energjisë elektrike, po sa është humbja normale dhe si është në vendet e tjera të Bashkimit Evropian nga ajo që ju njihni, dhe sa duhet të ishte për Shqipërinë kjo humbje? Standardi, në rast se do marrim rastet e një kushte kur rrjeti nuk është i amortizuar, quhet i amortizuar kur pajisjet janë më të vjetra se 20 vite. Pra, standardi i një rrjeti që funksionon dhe që nuk është i amortizuar, pra që është i ri përpara 20 viteve, është investuar mbi të tërësisht, është që humbjet janë në nivel të 3, maksimumi 4%, mbi gjithsasinë energjisë që konsumohet dhe transmetohet. Në rast se flasim për një rrjet të amortizuar, si që është ioni, jo i gjithi, sepse ka ndodhur investime, duhet të pranojmë një pjesë e mirë e rjetit, si të mos në zonat kryesore urbane, është pothuajse edhe 100% rinovuar, duhet të ishte diku aty të 8-9 të marim edhe 10%. Pra, aji që quhet humbje teknike. Ndërsa humbjet jo teknike janë edhe njëherë aq, do shta edhe më shumë, folën eksperti, jon që foli pak më përpara, foli pikërisht për 20-21%. Këto janë humbje që shteti duhet i reduktoj urgjentisht në këtë periudhë në 1/5 e vetë, sepse nuk mund të shkohet kështu. Ne kemi 1/5 e energjisë elektrike që na vjedhet sot dhe kjo është e patolerueshme. Qartë, do doja që të kaloj edhe një herë tek zoti Syra, duke qenë se është kaq e lartë humbja në energjinë elektrike në rrjet, ka pasur reagim qytetar në Kosovë?
Po, ka ka reagim vazhdimisht për shkak se fatmirësisht tash është një vetdije më e lartë edhe nga ana e qytetarëve, po edhe nga ana e mekanizmeve siç janë organizatat jo qeveritare, me qëllim që të reagojnë në dobi të qytetarit apo të bizneseve. Një element pozitiv është që për kundër kësaj tendencë të keqe që vit pas viti në regionin tonë, qoftë Kosovë, Shqipëri apo në Maqedoni, është rrit numri i keqpërdoruesve nga ana e kriptovalutave. Në anën tjetër, elementi pozitiv është që vit pas viti kemi prej 1-2% rënje të humbjeve, që ka në vitin 2020, besoj që përshkak se ende s'është përmbyll raporti final, besoj që sigurisht duhet të jetë masën rreth 22-23%, që është i tregues i mirë se jemi duke shku drejt rënjes së humbjeve. Por ajo që mbetet shqetësuese është që në Kosovë, besoj që edhe në Shqipëri, një numër i madh i objekteve, kjo është karakterizuar dhe shkaku i pas luftës, tek ne është që mbi 250.000 objekte në Kosovë ende nuk janë të legalizuara. Nuk do të thotë që ato nuk paguajnë energji elektrike, nuk do të thotë që ato nuk janë të regjistruara si njësi, po nuk kanë hyrë në databazën e nivelit komunal, nivelit bashkisë, për të qenë si regjistruara ose si prona me licencë ndërtimi. Edhe kjo bën që një pjesë e këtyre objekteve mund të jenë keqpërdorues të vjedhjes së energjisë elektrike, apo një pjesë e bizneseve. Ajo që ka realizu ketë si deri tani, shpërndarës i energjisë elektrike, distributori ka qenë që ka vendos me mija orë elektrike edhe të përbashta, po dhe orë elektrike në objekte cilat është dyshu që ka vjedhje ose keqpërdorim të energjisë elektrike, edhe kjo ka bërë që të bjen vit pas viti konsumi vjedhje energjisë. Një fakt tjetër që ka ndiku edhe po ndikon në rënjën e vjedhjeve është edhe investimet në rrjetin energetik, që për fat e kemë trashëgu nga pas luftat vjetër, po nga mbështetja donatorve dhe nga investimet që jemë bërë për qeverisë Kosovës, ka bërë që sot kemë një rrjet stabil të furnizimit me energji elektrike, me disa fytet të ngushta që i quajnë ekspertët e energjisë në kuptimin e shpërndarjes të energjisë, ku ndoshta disa komuna kanë edhe problemet natyrës furnizimit rregullt me energji elektrike, po në përgjithësi është një trend i rënjes së keqpërdorimeve, por në raport, nëse bëjmë një krahasim me regionin, edhe Maqedonia nuk qëndron shumë mirë karakteristik e vendeve të ish blokut sovjetik, të fillu nga Slovakia, Rumania, Polonia, Çekia, edhe këto kanë një humbje dikun mes 10-15% gati, dërsa si që përmendi Zoti Qoqoli, humbjet teknike do duhet ishin pranushme mes masës 3-5% maksimum që farë janë në shtetet skandinava apo shtetet gjermane, apo gjermanofolse, por që kjo mbetet të punohet intenzivisht nga shumë akter, si që janë edhe institucionet shtetërore, edhe zyra regulatore të energjisë, edhe rrjetit shpërndarës, edhe rrjetit të kostit që ne që im rrjeti shpërndarës i energjisë në tensionet larta. E qartë. Zoti Cyla, është duke u diskutuar në Kosovë strategjia e re e energjisë deri në vitin 2030. Deri ku janë këto diskutime dhe a ka tashmë një ide të qartë se si do të duket sistemi energjetik i Kosovës në vitin 2030? Pyetje shumë e mirë. Realisht, strategjia e energjisë parashihet që të përfundoj deri në fund këtij viti, që pastaj të shkojë në parlament për miratim. Në kuadër diskutimeve që kemi pas si komuniteti biznesit, kem adresu çështjet thelbësore fundamentale sa i përket një vizioni të themi afatmesëm, pse jo edhe afatgjatë, në funksion të strategjisë zhvillimit të energjisë. Ajo që është problematike të Kosovë është që ende qeveria nuk ka arritë ndaj mendjen mes komponentës kryesore të furnizimit me energji elektrike si që janë termocentralet, ku në këtë rast flasëm për dy opcione, ose revitalizim të Kosovës B, edhe
dekomisionim të Kosovës A, ose varianti tjetër, i cili është shumë i vështirë, mundësia për me ndërtu një termocentral 3, po të posë për asysh që trendet e zhvillimit projekteve në fushën e termocentraleve kanë ngecë shkaku që institucionet financiare pritet të blokojnë, apo një pjesë tyne e madhe, kanë bloku financimin për projektet me qëmër, që përdoren si lëndjekse, kurse në anën tjetër e kemë projekcionet që edhe po ti investonim 500 MW në energji solare, kërkesa për energji elektrike do të mund të mbulojë vetëm 12-15%. Pse? Për shkak se trendet e zhvillimit ekonomik parashojnë që kërkesa për energji të jetë shumë më e lartë sesa potenciali i burimeve trepërtishme që janë brenda vendit. Kjo duke i shfrytzuar edhe kulmet e bizneseve, edhe kulmet e çatit e shtëpive, edhe projektet që mund të jenë fushore. Këtu, në kuadrë të strategjisë zhvillimit ekonomik, nuk jenë parapo ende se sa do të jenë projekte me auksion, si që ishin në Shqipëri, që uroj të funksionojnë edhe atje, nuk e kemë qartë ende se a do të jenë 100 MW apo 200 MW parapara me energji solare. Energjia e erës është të kufizune për shkak se një pjesë e kapacitet veç që jenë implementu, 105 MW veç jenë shumë punë në shaljë bajgores, edhe 35 MW tjera jenë në zona tjera, kështu që burimet e ripërtërshme nga ona e hidrocentrale vjetë kufizune në Kosovë, burimet nga era jenë dhe 300 MW mas shumë, të kështu që zgjidhja e vetme në ambetet që ne i kem dhënë dhe si rekomandim, që duhet jetë edhe për Shqipërinë ndështë antarmen, edhe për Maqedoninë, është që duhet mendojmë edhe për centrale bërthamore ndështë, po të modeleve të reja, jo të modeleve që kanë qenë klasike para 20 vite sistemit sovjetik, por jënë sisteme inovacione të reja që balancet energetike, ngarkesat energetike, edhe furnizimin e sigurt, ta bëjmë pse jo edhe për mes centrale bërthamore, për shkak se trendet e rritjes të energjisë edhe të gazit, po e dhenë pikpytje se a do të jetë rentabile përdorimi i gazit në nivel kombëtar. Mos flasim fillimisht për pjesën sekondare të furnizimit të shtëpive dhe biznese, fillimisht po flasim për nevojat të termocentralit. A mund të jetë funksional edhe a mund të jetë i lëvërdeshëm për qytetarin edhe bizneset ndërtimi i një centrali me gaz qoftë në Kosovë, qoftë Shqipëri, për shkak të çmimit të lartë. Kështu që shtetet e vogla si Kosova dhe edhe Shqipëria apo Maqedonia janë në dilemë shumë të madhe se cili do të jetë backupi kryesor i furnizimit me energji elektrike që mos të ketë probleme në zhvillimin ekonomik. Në qartë. Edhe një pyetje, zoti Sula, jemi në fund të bisedës. Prishtina ka një sistem të ngrohjes qëndrore, nxemjes qëndrore, si që quani ju në Prishtinë. Sa e lehtëson kjo gjastinës e dimrit, kur dihet që nevoja për energji elektrike për ngrohje është me madhe, sistemin energjitik të Kosovës, kjo sistemi i nxemjes qëndrore? Shumë e vërtet. Sistemi i ngrohjes qëndrore i kanë dihmu jashtëzakonisht shumë mas të madhe, sidomos qytetit Prishtinës që familjet të ngrohen nga sistemi qëndror i ngrohtores, që një pjesë madhe, mbi 150 MW tash, janë në funksion nga avulli i termocentralit Kosova A dhe Kosova B, që vinë përmes ngrohtorët qytetit edhe furnizohen qytetarët në gjithë qytetin e Prishtinës. Kjo ka ndihmu shumë në mas të madhe, përshak se një numër i madhe i lagjeve janë kyq në këtë rjetë, po që fatmirësisht ky rjet ka qenë i shtrirë më herët, ndërsa në ndërkohë pas lufte është punuar edhe ndrejtim të zgjerimit kapaciteteve, edhe komuna tjera kanë mundësi si Gjakova, që e ka bërë me pelet, me briket, me mas drurore, edhe komuna tjera janë në analize si për që të shëtëzojnë ngrohjen qëndrore, shkaku që tek ne dimri është më i fuqishëm, më i ftohtë, edhe ka mundësi, përshkak se një pjesë e madhe e humbjeve të energjisë elektrike do të uleshin nëse do të ulej edhe konsumi energjisë elektrike përkatësisht nuk do të ngarkuhi rjeti elektroenergjetik, shkaku që konsumi i madhe i energjisë elektrike në Kosovë shkan edhe për ngrohje. Dhe më thonë, tash e kemi informacionet e fundit që një numëri madhe i bizneseve dhe familjeve kanë hjek dorë nga
kaldot me pelet dhe kanë kalu në kaldo elektrike, që kjo e bën konsumin të rritet në masë jashtëzakonisht të madhe, ku në bazë tremujorshit të parë të vitit 2021 krahasuar me vitin 2020, kemë dikun afër 17% ngritje të konsumit energjisë elektrike. Edhe kjo vjen si rezultat edhe i kalimit pandemisë, po edhe si rezultat të asaj që një pjesë e madhe qytetarëve tash ngrohen edhe me energji elektrike, shkaku që për momentin është çmimi i lartë, e çmimi i ulët i kostos së energjisë. Por nga marsi i vitit tashëm, dyshohet që do të ketë edhe ngritje të çmimit të energjisë elektrike si rezultat i rritjes së çmimit nga energjia importuar. Ne ju falenderojmë zoti Syla dhe gjithashtu zoti Totoli për këtë bisedë, për treguar ndoshta edhe se si funksionon vjedhja e energjisë elektrike si në Kosovë dhe në Shqipëri dhe sa paguajnë qytetarët nga kjo vjedhje në rrjet apo edhe mos funksionimi i mirë i tij. Faleminderit shumë edhe nga ju. Faleminderit.